Rënja nga kategoria superiore ka bërë që klubi futbollit Vllaznia të bënte një deklaratë përshtyp duke kërkuar ndjes për shokimin që u kanë shkaktuar të gjithë tifozëve të kësaj skuadre. Përveç kësaj, u morën edhe masa ndëshkimore, siç edhe u paralajmërua nga klubi, ku lojtarët janë penalizuar me mosdhënien e 2 muajve të fundit të rrogës. Por duke marrë parasysh edhe faktin që Vllaznia ishte ndër ekipe që ka pasur një buxhet të bollshëm për sezonin 2017-2018, në krahasim me skuadrat e tjera dhe ra nga kategoria për shumë kënd, kjo dramë ka ardhur edhe si fakt i keq menaxhimit që i kanë bërë këtij klubi. Në komunikatën që u është përndar futbollistëve, u bëhet e ditur se rënja nga kategoria ka shkaktuar një problem të madh moral dhe ekonomik, jo vetëm klubit, por edhe tifozëve. E me që futbolistët u ndëshkuan dhe madje, janë edhe paralajmëruar se do të rishikohen pagat e atyre që do të vazhdojnë të jenë pjesë e kuqebluve. Po vetë drejtuesit e ekipit më të vjetër të futbollit shqiptar, a i kanë bërë vetës një autokritik? Pasi për të vetë ndëshkuar, kjo gjë është e paralizueshme. Natyrisht që deri më tani, asnjëra e as tjetra nuk ka ndodhur. Vetë kryebashkiakja Shkodrës dhe njëkohësisht presidentja e Vllaznisë Voltan Ademi, si dhe drejtuesit e klubit, duaj që minimalisht të mos mjaftoheshin me një deklaratë duke kërkuar ndjes publike, por të dilnin vetë e t'i thonin ato fjalë, por të lartë përmëndurit, zjollën të mbanin heshtje totale. Janë miliona para të hedhura dëm, ajsa ndonjë ekip tjetër në Shqipëri mund të shpenzonte ato për të dalë 2 herë kampion e jo për të rënë në një kategori më poshtë.